Tashmë ekipi ynë ndodhet në teren të ndërzbuar miq, atje është Albana Hajdari, e cila do të intervistoj Artan Muratin, analist për çështjet e qeverisë natyrisht të kohëve të fundit. Përshëndetje Albana, linja për ty. Mirëmbrëma Toni, mirëmbrëma dhe për gjithë shikuesit e cilët po na ndjekin në këto momente. Jemi direkt para qeverisë së Kosovës, ku sonte musafir kemi analistin Artan Murati, i cili do të flasë rreth situatës politike në vend. Mirëmbrëma zoti Murati. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Murati, me çka po përballet qeveria e re apo përballet me sfidat e vjetra? Po realisht qeveria e re ka filluar me një kabinet të ri me fytyra të reja në kabinetin qeveritar, por me sfidat e vjetra, ashtu siç e thatë edhe ju shumë mirë, e dim se qeveria e kaluar përveç se u nda mandati në gjyqin për shkak të mosionit mosbesimit, qysh nga fillimi i saj është përballur me disa sfida të cilat i kishte trashëguar edhe që nga qeveritë më hershme, mirë po sidomos në nënshkrimi të disa marrëveshjeve nga kryeministri i atëshëm zoti Isa Mustafa dhe ministri i punëve të jashtme zoti Hashim Thashi kanë krijuar problemet të cilat jo vetëm se nuk arritën të përfundohen në kuadër të qeverisë së zotit Mustafa, po të cilat i trashëgoi tani më edhe qeveria e zotit Haradinaj. Në fakt edhe qeveria e zotit Mustafa u rrëzua për shkak të siç thoshte opozita e atëhershme, ku edhe zoti Haradinaj ishte pjesë e saj, për shkak të pamundësisë të marrjes së vendimeve të mëdha. Mirë po shihet që megjithatë ato punë nuk janë punë të lehta për të kryer dhe po shihet që edhe qeveria e zotit Haradinaj si duket do të përballet me probleme të njëjta. Sa i përket vendimeve që i përmendë, si do të mund të bëhen çështjet si demarkacioni, liberalizimi i vizave apo edhe çështje të tjera? Po pikë parë duhet cekët që zoti Haradinaj me që nga fillimi erdhi me një premtim bombastik ta quaj ashtu, ku tha se çështja e demarkacionit e rrjedhimesh dhe liberalizimi i vizave do të përfundohen në një farë mënyrë brenda 3 muajve, që pastaj dje në seancën plenare veç e pam që pa kundryshua edhe ky verdikt dhe tha se do të tentojmë ta bëjmë atë. Shoqëria civile po dhe analist kishin reaguar qysh atëherë se sidomos çështja e liberalizimit të vizave nuk është vetëm çështje e cila përcaktohet nga agjenda shtetërore e Republikës së Kosovës, mirë po këtu normalisht duhet të koordinohen gjitha veprimet edhe me Bashkimin Evropian dhe të futet në agjendë si e tillë. Sa i përket demarkacionit, pikë pari kemi pasur si vendim i parë i zotit Haradinaj ishte pikërisht shkarkimi i Komisionit Shtetëror për caktimin e vijës kufitare me malin e zi dhe emërimi i personave të cilët realisht shkuan për shtati e vendimit edhe verdiktit të cilin mendon që është i saktë edhe zoti Haradinaj, po edhe lëvizave të vendosi opozita atëshme me disa deputet të LDK-s, të cilët shumica prej tyre tani më vesh nuk janë deputet, dhe mbetet shihet se si do të procedohet tutje. Normalisht, po shihet që kjo çështje nuk është çështje e cila mund të përmbyllet ndoshta brenda 3 muajve, dhe faktikisht brenda koalicionit PAN, i cili garoi në zgjedhje, kemi çështje të ndryshme ose subjekte politike të cilat kishin çështje të ndryshme për demarkacionin. Mos harrojmë kemi Partinë Demokratike të Kosovës, cila më së shumti e ka përkrahur këtë verdikt ndoshta të demarkacionit, dhe zotin Haradinaj, i cili realisht e filloi këtë nism për kundërshtimin e demarkacionit me malin e zi kësisoj. Kur dalim të liberalizimi vizave, unë mendoj që është absurd dhe është padrejtësi vendosja e kushtit të demarkacionit për liberalizim vizave, është një kusht i cili nuk ju ka vendosur asnjë shteti më herët, madje ka shtete cilat janë antare të Bashkimit Evropian dhe ende nuk kanë të përfunduar demarkacionin si tërsi. Mirë po tani më ky kusht është i vendosur dhe është i panegocueshëm, është i pandryshueshëm. Ai çfarë mbetet qeverisë së Republikës së Kosovës është që të plotësojë kushtet e mbetura për të arritur deri atje. Ne vazhdimisht po flasim për demarkacionin, mirë po harrojmë se ekziston edhe një kusht tjetër, pra edhe luftimi i krimit të organizuar dhe korrupsionit, gjë që kemi marrë disa sinjale nga Bruxelli që ka hapa pozitiv në këtë aspekt, mirë po unë personalisht mendoj që ende duhet shumë punë për të bërë dhe Kosova duhet mirët me raste konkrete të luftë ndaj luftës kundër korrupsionit, sepse normalisht edhe kjo kusht është e paqë rëndësishëm saqë edhe sa edhe demarkacioni. Mirë po sipas jush si duhet luftuar korrupsioni? Po pikë pari ne kemi pa që ekzistojnë shumë mekanizma në vend, pra ka shumë task force, shumë grupe cilat
në një mënyrë ose tjetër synojnë luftimin e korrupsionit. Po ashtu edhe sa i përket edhe kuadrit ligjor, në përgjithësi ka ligje të cilat veç e trajtojnë këtë çështje duke filluar qysh nga kodi penal. Mirë po, ajo çfarë ka munguar deri më tani në luftën kundër korrupsionit është pikërisht ndoshta edhe një vullnet i pastër politik për ta bërë një gjë të tillë. Të gjitha fjalët duhet të konkretizohen vepra, ne kemi dëgjuar shpesh herë domethënë se flitet edhe mundësia e hartimit të ligjit antimafia ose dhe disa ligje të tjera të cilat ndoshta do të ndihmonin në këtë aspekt, mirë po asgjë nuk do të ndodhë nëse ato ligje nuk mirën edhe nuk zbatohen ashtu siç duhet. Ne kemi pa vazhdimisht, madje është bërë klishe kjo termi ku Kosova ka ligje të mira, mirë po mungon zbatimi i tyre. Unë mendoj pikërisht ne çalojmë tek zbatimi normal, edhe për të zbatuar këtu duhet të ketë fillimisht vullnet politik edhe një punë të pasër pa parashikuar interesat personale, por duhet që me të vërtetë të vihet agjenda shtetërore para agjendës personale dhe kështu mund të luftohet edhe korrupsioni. Zoti Murati, mirë po, cilat janë marrëdhëniet me ndërkombëtarët? Po mendon në aspektin global apo me fshenjet në përgjithësi? Përgjithësi me ndërkombëtarët sa i përket vendimeve rreth qeverisë së re. Po, kemi pa, Zoti Haradinaj ka pranuar urime, do më thonë, nga anë e këndë bota, si do mësë nga shtetet mike të Kosovës, që në bazë, në esenës, regonë se këto shtetet do të vazhdojnë të jenë të hapëra për bashkëpunim, edhe do të ndihmojnë, do të qëndrojnë afër edhe qeverisë të Republikës Kosovës dhe popullit Kosovës në tërsi. Mirë po, edhe kjo varet shumë edhe nga Republika Kosovës se çfarë çasje do të ketë. Ne pam, Zoti Haradinaj, vizitën e parë e realizoj në Republikën e Shqipërisë, gjë që mund të ketë pak edhe konotacion ndoshta edhe patriotik, ashtu ta shuaj, mirë po, këto vizita duhet të mbahen dhe marrëdhënie diplomatike me shtete tjera duhet të mbahen vazhdimisht. Unë besoj që Zoti Haradinaj në kabinetin e tij ka edhe individ cilët e njohin këtë fushë dhe besoj që nuk do të jetë problem raporti me shtetet mike të Kosovës, sidomos me ato të cilat e kanë njohur shëtësinë e Republikës Kosovës. Ajo për cilën Republika e Kosovës duhet të mbetet e përkushtuar është pikërisht dialogu me Serbinë, dialogu i cili ka filluar në Bruksel që në vitin 2011, tani më kur po dihet se veç kemi hyrë në një fazë të fundit ku do të jepet edhe një epilog të dialogut, mendoj që edhe qeveria e Kosovës do të jetë e fokusuar në këtë aspekt, ndonëse po flitet dhe siç duket tani në fazën e tretë kjo çështje e dialogut do të kalojë në nivel presidencial, mirë po gjithsesi për të arritur rezultatet e duhura, rezultatet e nevojshme për neve, duhet që të gjitha institucionet të bashkërendojnë aktivitetet e tyre, e normalisht të përfshihet edhe shoqëria civile dhe qytetarët në përgjithësi. Zoti Murati, përveç marrëdhënjes ndërkombëtare, një gjë e rëndësishme për qeverinë është edhe kërkesat e qytetarëve. Cilat kanë qenë kërkesat e qytetarëve ndaj qeverisë së re? Po, do të konsideroja se është pak fatkeqësi kjo çështja e diskutimit vetëm të asociacionit komunave me shumicë serbe, demarkacionit e kështu me radhë. Do të thotë ka shumë çështje tjera cilat besoj për qytetarin e vendit janë me rëndësi shumë të madhe se sa këto dy, andon se edhe këto po lidhen direkt edhe me çështje tjera, për shembull dhe përmendëm demarkacionin me liberalizimin e vizave, mirë po mos harrojmë që kemi një shkallë të lartë të papunësisë në vendit edhe shumë të ri dhe qytetarë të tjerë të vendit të cilët vazhdimisht kërkojnë punë, mirë po nuk ju ofrohet një mundësi e tillë. Pastaj mos harrojmë e përmendëm kemi edhe një shkallë bukur të lartë të korrupsionit e cila duhet të luftohet. Nivelin e arsimit nuk është se kemi në nivelin më të dëshirueshëm, ne do të jemi kompetitiv jo vetëm me shtetet e Ballkanit, po edhe me gjithë shtetet e Evropës dhe botës në përgjithësi, pasi që kemi pa që edhe tregu i punës tani më nuk është një treg i mbyllur ku për shembull studentët kosovarë do të mund të kërkonin punë vetëm në Kosovë, mirë po duhet t'i ofrohen hapësira të më të mëdha në mënyrë që edhe ata të shfaqin aftësitë veta, të cilat i marrin me në bazë të përgatitjeve profesionale. Pastaj normalisht e kemi edhe sektorin e shëndetësisë. E dini, së fundi patëm disa vdekje të dyshimta në Çekukë dhe qytetarët përballen vazhdimisht me probleme, jo vetëm në klinikën universitare, po edhe në spitalet rajonale apo edhe në qendrat e mjekësisë familjare. Këto çështje janë ato që pikërisht duhet të trajtohen me urgjencë dhe qeveria e Kosovës duhet të ketë si parem pikë spari për mbushin e këtyre obligimeve karqish qytetarëve të vendit. A përveç që është e të rëndësishme të sati përmendet me herët, cila si pas jush si do të formohet ushtria? Po, çështja e ushtrisë tani më është duke u diskutuar për një kohë të gjatë, edhe
kjo ka qenë një çështje që ndoshta është diskutuar për disa muaj, pasaj është heshtur, ka vazhduar prapë dhe besoj që prapë do të iniciohet herët apo vonë. Neve shkemi filluar dëgjojmë disa deklarata edhe qoftë nga presidenti, po edhe nga kryeministri se ushtria e Republikës së Kosovës do të formohet shumë shpejt, ndoshta brenda vitit. Mirpo ajo duhet bëhet sipas me ndryshime kushtetuese ashtu siç po e kërkon edhe bashkësia ndërkombëtare në këtë rasedim edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Britania e Madhe, edhe kështu gjitha shtetet miqe të Kosovës vazhdimisht kanë dërguar domethënë mesazhe të qarta se ushtria duhet të formohet në me anë të amandementimit kushtetutës, por ne e dimë që në Kosovë kjo gjë do të jetë goxha vështirë të realizohet edhe për shkak të mungesës së shumicës të fesh ndoshta në kuvend dhe këtu kryesisht probleme që ndrënë te lista sërbe dhe deputetet sërbë, cilët me gjithat vazhdojnë të pengojnë disa procese kryesore për Republikën e Kosovës. Mendoj që iniciativa për ushtrinë prapë do të reaktualizohet dhe shpresoj që e do të bëhet në mënyrën e duhur që mos kemi problemet më të tjeshme, jo vetëm me qytetarët e vendit, po edhe asme mish ndërkombëtar cilët vazhdimisht i kanë qëndruar pranë Kosovës. Zoti Murati, faleminderit që ishe pjesë e emisionit Kontakt. Faleminderit për juve, kënaqësi ishte ai mirë. Ju faleminderit. Shikues të dashur, ju faleminderit që na ndoqët. Toni, linja për ty. Faleminderit shumë Albana, faleminderit zotit Murati, gjithsesi falenderojmë edhe ekipin tonë që kemi në teren me kameraman Arjan Dushin atje dhe i presim në redaksi sa më shpejt. Ndërkohë ne po vazhdojmë me lajmet ndërkombëtare këtë Kontakt të 4 tetorit 2017. Qëndroni me ne.